Vjen marre prej familjes, se i bona qito vjet martesë, e kërë që kaq kërkësh nuk ka për mua se e fti gishtin, e më gjojnë, më gjojnë, si dreq që më gjojnë, si surrë në bander më gjojnë. Ha. Ai, ai budalla jam, nuk e çon grunën n'banesë dhe vetë atje po ma bjen mua këtë, ku me çue grunën e këtë? Edhe ai e Prishtinës nuk e marr vesh kësi liftir ke kësi, kësi me shoqe kallabllake me nane me holla me kanë me ma bo banesën llëm. Llëm, tu arë me motra, ata janë kësi kallabllak që anën e me dë, me dë, me dë vere, me dë asit, aman me vjeline, kësi që lexojnë libra, kanë me ma teshme në me thonë. Hm, Zoti e vraftë, tash vjen, ka, ai nuk len as mu shtra si që përshtrash, ai ke po këta të Prishtinës që që shtërin, që ulën, lësho më i trupin, lësho Zoti të vraftë. Hm, hm, pa kur të ki djali budall, që shtë është? E kuku për neve. Çka është more kjo, këtu kjo kabëll? Këqyra more çfarë çelësi, veç çelësin këqyra. Qa zgjatë njeri, mu rrotullu. Ha? Qa po tutesh? Hajde, hajde, Ole. O, që, a, fal, a, me një herë kjo ardhë kështu për hajrë që na dolëm në banesa? Ja, unë këtu jam, po ti je ardhë te unë, se unë këtu jam. Qysh po mendon unë e ku? Hajde, hajde, le kuferin që aty, hajde flasmi, hajde. Jo, jo, lush, kuferin valixhën, zemër, kujdes pak me fjalë. Pak me Qa i bjen me Prishtinë kja? Me Prishtinë që ta shkurtu në ka. Hajde, Ole. Nuri që shije? Mos më thuj Nuri, please, të lutem, Nuri. A më falë. Po, mirë, në anë qysheti, a mujte? Qa, Nuri, a jeni mirë? Mos më thuj, Nonën e babën e mëtrat e burri e qika vete, a jeni mirë a qa po bëni a po lullni a që shini qa keni punta? Sheqer, sheqer. E pse, më fal, nan, a bën një pyetje me ta bo, pse u qove në konë po në pisket, edhe për të familjes tem, qa të bënëm, unë hala, veç sa hina, lush. Respekt më jep mu që në kom, e me të vezë dytja një mirë e nona krejt. Pa mirë, va. Dej, pa këto adetet e budallmava ilet atje të llapit, që unë kam ulë, mos e ta hong dreqi kryt, o ta hong dreqi kryt, po. Edhe mos më nem, lush, se sa jam martu me më shku mu jeta me nema tua. Zoti të vraftë, po, po, Po për zoti prej kuri ja keni nisë mos mu çu n'kom me vetë s'dyti, e që po thoni budallme, e që ndolë emisione që të budallma je, budallma je, hupi respekti, që qa po bohet, ma shumë kini hotele se furrat bukës. Po, veç jo që jeni çu në kom edhe ju keni bërtit në ftyrë njerëzve qështu, e keni pas kolla, din sa ka pas avancu Kosova për që të qumë jën kom edhe që i ke vetë, 7 herët kam vetë për një anëtar të familjes. Do me thonë, u rrotullu qaj muhabet. Ka mjaftu veç një fam... Si jeni, a jeni mirë, familjen, ky i ka kallzu që i mirë. Se ka nevojë edhe 7 herë për mrapa me pyet, është e palogjikshme. Rënë, ka mas 200 vjete me dal dikësh e me ta prish, A ka mundësi Lush mos me më mos me më përzi temën se ti qështu ki qef, e sa ki me nejt Lush këtu se po na vyn banesa dhe pak vjen djali yt bashkëshorti im, Ku sa ka me nejt? Izi, e na e kena ndërmend sonte, masi është nata e parë në banesë, te na e kemi bo plan, ai e ka pa, unë këtu e prita që komi pa do kajranfilla mm -hmm, do qira. Mm -hmm, Ama që të shoh ty si, mas pari, si kurorë në varreza. Mas pari ti nuk i faj hiç, po ka djali jam faj, që s'ta ka ble një banesë dikë tjetër, se që të banesë e ma ka ble? Je që to s'ta ka ble. Pi hajgare, po Je nuk po pa hajgare. Kështu jam edhe vetë kredit. Ku je kredit? Pasha! U pasha shpirtin e nonës me s'pa që të keqi që pasha shpirtin e qasaj none që të banesë e blivet, e kom dokumentin e frishiderit që aty. Pse në dokumenti i frishiderit me Pa, është garancioni kontrata e banesës në dokument frishiderit e kam që aty, që unë e kum ble. A e ke edhe certifikatën e lindjes në qatë dokument Jo, veç kontratën. Okay. Po djalit pas ka mashtru. Sigurt, të fal, sigurt edhe certifikatën e ki te kjo e shpëretit. Te kjo letra. Rri veç pak që aty, ja veç rri veç pak që aty. Po jo mëj, po jo mëj se nuk dërohesh ti pasha zotin. A po rri veç pak që aty të kanë Jo që e zemër unë e thirri Izetin. Ja nuk isha veç thirri Izetin hiç. E thirri edhe i tham le të vjen e... Rri veç aty. Ja më se shta shta gjojën e... Shta shta gjoj garancionin e... Hajde zemër, hajde mos u bë telashe. Ja, ja, po bona. Ja, jo, jo, hajde se po të besoj. Po bona. Hajde, oj non. Që ka këmërue. Që ka këmërue. Qyre në plastik. Qyre, qyre dokumentin. Plastik, qyre ka këmërue dokumentin. A përshkru që diçka? Po. Eh. Ulo. Je, më reste. E qysh, e që të ka rrejt burri jët, e djali jem, se ajo është budall, se mas pari kum thonë, ma djali jem, se ajo është e Prishtinës. Na nuk jena si ta. Jo, unë po divorcona, unë më fal, po... Çka i bën me Prishtinë që kja? Kush? Që ke që Div, divorce. Qa i bëhet, qa bëhet? Mundo, po ndona pitina, Shi jo, qysh unë pi nuk theshi muj me jetu. Prishtinës dhe me... Mundo pi theshi divorcu, qa për Mu, the? mu divorcu. Mundo! Po. E se s'po thu mundo ma letë për divorcu? Se që ashtu quhet, termi është mu divorcu. Se ti mund është mundo edhe prej një macës që e manë në shpi. Ndërsa divorci ndodh vetëm me bashkëshortët. Po, e këtë tjera të është term, terminologji, luqk. Po, e më qu për i buka i bjen doja diversim, kur të njihesh, qa i bjen aja? Ajo i bjen mu qu. Mu qu. Prej ushqimit edhe mi pastru durt. Mi pastru durt. A i pastran ti mas bukës durt? Pa qysh nuk i pastroj me pa kur i kena pastru na me legen e Lutna me... se tepër jam në stres. Me stres. Shko çfarë befasi, Qere. unë tu e prit shirat, e këto, e unë me prit tash që më del një statuj qëto. Ja nuk kem, përballë, ja nuk që është ke, fair. që ke statuja i ka Po. bo 10 djel, 10 djel si drita, i ka bo që ke statuj. E ju sot njo nuk e bëni. Edhe me bo, ja burri dhe të mja ndru pampjesi, ku keni pa më një burri mja ndru Po pampjesi me fëmijë. zemër, që ato 10 fëmijë që i ke bo ti, për që ta tash hec një kom kështu një Le të hesë, ja kom dhonë Kosovës, dhe djel, sot janë dy në Anglie, veç që budallën tënë se thojnë, një del në shtëpi gjithë budall. E, pa, tjerë, ja. krejt i kam në për... Bash easy, burri jam. Oj, një, Jo, pa, pa qëllën, izi për fëllë. Pa qaj të Mos më thonë, thujt lutem në rimu në Prishtinë, nërë më thirë. Se Nërë? nuk e din kërkush që e kam në Po dhe që është, a peshe sa, sa falsin Edhe- e Prishtinës, edhe Izi. krejt i keni emri Shabani, që si sa është, e në fund thirri Igi, Migi, Tiki, Liki, Piki. Edhe i zetit, easy i thojmë në këto në Prishtinë. Je vallahi i zeti thuj të tutit që është dush, se të na ismet. Të na ismet të njetën, edhe ti të Tasha njetën. e ka burri jam Izet a Ismet, Luj. Ismet. Ismet, për t'ja ke bo Atre- Izi, Is- Izme, Izet. He, se të na Ismet. Edhe që që po të diçka. Nuri të na kur të vjen të na. Nuri ki me pasar se Nuri, si kur uri që qan, ty bënja. S'ka bo Po, atë. Luj, ku ti mund është me më thirë mu në ri, unë nuk të përgjigj na edhe të thëmë fal nuk pe di kom pe thirë. Kësh? O, valla, jetë Prishtinës, jetë thirë në emër edhe... Po, pse bëri ju jalën e emrin Nuri kur, kur nuk e thënë në Luj, emër? mos e ekzagjeroj shumë problemin. Pe ekzagjeraj, se pe që tu hit nizë na filla problemit. Po, Eh, mirë e ke. kur s'ki qef me thirë emrin të Nuri, Pse për s'po Nuri. shkon zemër atje në llap edhe ki ajër postër edhe ki Po, oborre. sheqer Edhe të pistër. kanë met ai kopshti zoologjik shtazën. Sheqer pistër. Shtëpiake kanë bet vet pa mirë mbajtje, pa ujë dhe pa bukë. Je, dhe Më kanë shumë met, gjyna prej- sheqer prej- pistër. Prej asaj larës lopësane që e ki me tatu. Sheqer pe zëtit, ajri pastërt, katërstin. Ti veç hajgari e të po se ti keme shku, apo? Ku me shku? Veç i të dash ti edhe Izi me ma bu një surprizë qështu, e Je në fund del vallahi, Izi në dhumë të Je fjetjes kështu. vallahi, surpriza ka bo easy perfekt, bashkë me vjehrën që të keme qu jetë, kena më knaq. Po të kallzoj që të, ma mirë është po të kallzoj. Mirë është mi Veç ditë sa me zemër qëto banesat e reja nuk e kanë shumë izolimin e mire, po të bën lazëm me një naj farë klith me natën e je dhe e ve, nuk, a din, je gru e ve, po tu të Qaj bën me Prishtinë që kja me një? E, po thëm, po një naj zhurëm se kërhat. i Ja, më natën. nina këtë, ja nina banesë, jam e jam mësua, mas tani në ecë. Ja, vallaj nuk ma një për ata. Je, mëtra, ja me Jo, e je. di që s'tani në ty, veç mos po frustrohesh tani po të kapë, se edhe e ve, Edhe çka? e ve. Çka i bën me Prishtinë që kja? E, I bjen e, që të ka vdek buri, e ve. Po, që ka vdek burri, e ve? E, po. Ve, më i thojna vësna. A jo, Lushk, e, e, po, është e vërtetë ve, po e ve, i shtohet edhe një e ve. Ishte e ve. Se më e pe prishni më i gjuhen shqipe, këtë nuk po të thoni Ka ka marrë vdek menja burri. aty Ismail Kadarinë, kjo e ka pas shok të ngushtë. Ka punu nona i motër. Lushk mamin e kom pas referente në fakultet filologjik, ndërsa babin e Qa ka po ka referue si që të futbolla? Po, zemër u dal edhe i ka majt edhe ka mat me kona, je normal. Huh, Lushk ha. referente ka qenë në filologjik në atë Veç kohë. po t'kallzoj ti- Ndërsa gjyshja eme ka qenë pianistja e parë në Kosovë. Ka pishë ma? Jo, Lushk, pianiste me pi, me mi mshu A, të- pianos. jo me pi. Apa? Po. Gjysha jëte! Po, zemër, e gjyshi ka qenë violinist. A di qa ka qenë gjysha E jame? kunati gjyshës teme i kam shu klarinetit, ata kanë A din qa ka qenë gjysha jame, theshin? Çka? Ja ka trashigu nona. Edhe unë e pone ma E jam. u pozicionove, do me Pa. thonë u shtriva. Po si shtë, ven jam. Ah, okej. Gjyshja jame ka qitë këthiza në ven. Ka kënue për syt keq, kush ka, kush ka bo fmi, veç arta jeja ka bo një gjyshe ka bo fmi. Gjysha në atë kë. Po, pa shkollë, tani nona, tani nona po. I marrën qafë zemër ju pacientat. I ka pas, jo, i ka pasur letër nona jame dikën 570 diçka mi kthiza që i ka qitë në vend. O, zot. Pasha zoti, po. Tani, o, zot, po, edhe, edhe durën vend, si që në vrela, Qëre, une, une tash tjetër zgjidhje nuk kam. Se tash mu më vjen inati me që e pash me dokumentacion, që banesa është e jotja, tash unë s'di qysh kthehem në familje. Unë dashi me rrini më s'dashi hesni. Jo, jo, që unë sa për atë punë të rahatoj që ti se merr vesh hiq, dele hec ti nëpër lift sillësh këtu, veç po më vjen keq edhe po më dukesh pak funny, po du pak me eksploru qysh është me jetu me vjerr, funny po më dukesh shumë. Me Prishtinë? Uh, me Prishtinë i bjen që qenke shumë, uh, paske një vibe pozitiv jetu me. Çka i bjen tash ai me Prishtinë vibe? Hajt luq se të çoj shkollë, edhe i kupton. E është një farë kurs, speci, është një farë kursi special për këta të rrethinave. Po çka keni më jep të fjalë të Prishtinës? A ki fjalën që me haresh me kështë? Po. E jam i s'po që është po me vibe, as vibe, a keni fli quhen Shqipin i po budall? Kështë emisione për emisione për mësani. Po, e pse luq po bërtec unë me që të dhash shumë një mirë. Po në që s'ni tani një me për Nëse vazhdon qështu, Tani më bjen edhe mu me rrit zonin se ma shurdhon veshin unë mas nis e kom për mos po të bëj disrespect ty. A po kupton? Veç për të qyri si Rejnuri. A po të pëlqej kështu si nuse po më doket sytë mu të kanë met veç ju vjerat jeni xheloze Vallahi kështu e mirë bëll për bukuria një natë e ka. Jo valla zemër një natë hiq a kum hek qit izetin tëm për një vjet qit bukuri tu ja shfaq me me nxe kum bind. Po vallahi njërin kur pelejshin njërin kur pelejshin me se i kom thonë oj Izet oj Izet mos ata jen familje me libra nuk jena na për ta se ki me pas probleme gjith po të kallzoj Qëtu e paske pas mirë për qata po të thom shko se vin familjet familjes tem e me bo me të pa me qëto kostume luq e me qit shami si Tupakin kry a din tani mu ma lujn kur shkoj te t'mi Ça ta bojnë me Prishtinë? Ça i bjen me ta lu? Bojnë hajgare me mu Ça më s'po shumë bojnë hajgare po Ça me ke gjuhë Prishtinës se flish zoti ju vraftë Ça me ke gjuhë pa vide Po mirë e ki se pak jena avancu ma Që që ke veshje keqa Mos dashta me të veshje jo, kjo është me kqyr po tradicionale unë e të lumt Të përgëzoj shumë që i ke majt tra... Mos e mu bo, mu bo, mu bo kësi e, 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 me kesh, dy jaja me mu me kesh. 80 vjeç në me të mos e bo primitive se mi lëshu flokt edhe leni mo këto zakone nuk është me kesh dy jaja. Ja. Se flokt i ka lon zoti për mi lëshu. Si për qita, për me dallu mashkullin nga femna, femnat i rrisin flokt. E ti qështu për momentin njeri, je tu m'ngjasu veç me Tupakun. Kush është ai? Është një farë reperi i ndjeri ka Shi, në Amerikë. Reperi në Amerikë si jënë. Mm, po që shto e majke shamin veç një rajke po të mungojnë o i lojë. Në ashta ka mojt për shmek, amo me të reme që shtë ku po... Që t'fjallën shmek ku peden ti atje me lupq? Që ki i zeti. A, i zeti, i zeti, po e kam super me e. E, e para, edhe e dyta, unë tash pe kalu mirë me mu e kalujna, më zdash valloj s'kem qa me të po. A kalujna me pesë E, Qa i bjen në Prishtinë me kalu me peshe? Kur gjë veç jam tu ta lujt edhe ty. Më kam zemër, unë e tash ti nuk muj mu kthy. Realisht, veç sa të vjen Izeti qëtu në shpi. Se unë në këtë rast me ty hiç s'kom punë, ti hiç s'ki faj. Hiç s'kam, qëre? Unë veç me Izetin, i cili më ka thonë, merre luq valixhën edhe nisu te banesa që e kena ble, edhe aty kena mi jetu veç unë edhe ti. Izeti. E tash ti une, ballafaqona me surpriza. Kur vjen Izeti, unë e rregulloj këtë Izeti u kon edhe si fëmijë djalë e këm. Izeti u kon gjithë si dëllëvërgji. Pak. Unë e ti ta letra. Qysh po thu për djalë tonin kështu? Ti e si qika jam e tash, unë e flas me ty. Normal. I Izeti kon pak dëllëvërgji. Mu po vjen keq që të ka que që ty, ti rri, se ty pensa nuk kom bën, unë e pensionin ta me këm, a unë që ty i kam da rregullat mijat. Tu kisha lut, Që rrin, po rrina qysh duhet. Mos po rrina si hajt banica. Se pasha shpirtin e not nuk dërej. Për jetë me me më përzi në atë poshtë sane. Po të kallzoj që ti. Ti ki punë? Jo, çke, pse po më shan tavolinës apo të Ti qysh si vul me ta bind që po them. A di me bind që po them. Ani, okej, uh, unë e menoj që keme me gjetë një mirë kuptim, të dyjat së bashku, po masi ku marrë dhe ti koka tash kjo shtëpia jote atë ma qet një kafe se realisht. Pa çfarë e pi kafen? Po, më zemër. U po vjerra me qit kafe qysh, ë? Të me la, po. a edhe me tavan a pa tavan? Luq a lidh kafen me tavan? Ai ai kajmaku për mi. Po, me kajmak do të me thonë se tavan veç... Po kajmaku ta i thena tavan. Pse du të mi thonë kajmaku tavan, nejse. Hajde më sëm që edhe pse do ta ti mi thonë, pse s'do të mi thonë? Me tavan, qit ma edhe me shkollë për me hypë në tavan. Tavanin më fal Adem me lon, shtrajta Adem. A këtë këtu të ti? Më fal, a je nëna juve kërë ka ditë lindjen? Sa e lushk. Je veç po më intereson, a hin ma ato kështu? Jo zemër, kur e ka mama ditëlindjen, babi jam e thirr komplet Akademinë e Arteve, degën e muzikës, operistat, edhe vinë e bojnë një shfaqje glamuroze ekstra për mamin, mandena në ceremoni fillon mas ne, ata e kryjnë performancën, mande vjen darka. Si këto varrimet që bëhen qytetit, apo? Jo, Lush. Qysh për ditlindje, a di qysh i bojnë ana ditlindje? Befasia nuk e din hiq. Mledhni na me bija, me krejt, me A i bëni si ato ballunat. Ja, i ballonat të kitë katërt. Po. Ai nuk e din qa që ka ditin, nuk e din hiq, ato, ato gjithë e rajna. E rajna kishe. Po shkon na me hongër drejt diku, po ti shkon në shtëpi e merre diçka sa kur vjen ai drita shukun, i gjujna papuqet për pjetë fishek zjarr. I bjet lig atina, t'ja kthejna ujë, tërtën për ftyre, tani e ja bojna, ja bojna, ja bojna kështu. Po, E tani se me defa E ku i keni qika, po e tani se me def, a? Ku i keni po që se realisht nuk keni koni ju që ka shtë avancum për me festu me mi po surprise dikujna me balona në fshat. Të thonë, Po. pa kur kam festu në lëvsh ditlindje, jetë Prishtinës keni di qa ditlindja. Po, E, çka mur vesh ajo nona ditlindje, Lebre, çka mur se vesh nona... krejt senet je jetu mi po që tash fshatrat ma të avancum se New Yorku. Kur e kena dit na këta, kur sen si jetu dit o njeri primitive, këqyre vetën me Kush e ka zbulu çorbën? Po. A Prishtina a Lupçi? O, Kush e ka ali, zbulu po, çorbën? Edhe flinë e keni zbulu. Pa edhe flinë E e bash, marrë. seriozisht që tu Për herë por krener. kënota, kënota jam, kënota jam, Sania ka zbulu çorbën. Po, a Sania, qysh, po, qysh, qysh, se... Se ajo është bajage, Ku- du të me shtri men për Po, me zbulu tash për e ka çorbën. zbulu ai edhe për Po. kjali do këtë kërgjë. Po, Edhe ha. për kjali do këtë kërgjë, se ka zbulu ai, edhe për aeroplani do këtë kërgjë, se kur e ka zbulu. Po Sania, kur është shku te burri, që orë që atë të na, qa po bënë me shta kupira se ai ishe që veç në fund. Mhm. I ka marrë i griti, tani më mi mi gri, hop, Ju i të ishti gjumuri. kompirat mi bo kripsi, apo në furë. Qa i bjen kripci? Kripsi, mi, mi, Me Prishtinë, qa i bjen? mi rreshk. Qa është sishne? Ha, Pra dhe në atë kohë na këna ditë edhe qa që ke kripsi. Po. Ki ka marrë Sania ka bo për herë të parë të qërë. E kena pas një një të Prishtinës që të si ti folke. Ajo recetin ja ka qenë onës vet. Na ona vet asaj kish punu Mhm. Me bibliotekë 40 vjet. Kë në libër tha s'kum lexu për çorbën. Po. Sot asaj dite, pa këtë Prishtina me pejneri ka marrë sane se sane në Prishtinë s'ka pas. Po, jo, A po, din ta ti që, avancu. vesh pak, a din ti që po dy herë për herë parë ka Prishtina, për një vend në këna nxikën llap, tani të shti kap të shti bre vesh pak Prishtinën, çfarë shti bre vesh pak, hop hop, e që në Prishtinën që ti ku është, pasha zotin po. O, Ha, sa po Prishtinë. legjende. Po mëj, A edhe she shpesh që si o andra zemër, a të ndodh me, Ja, andra me, me Ja, andra raste? interesant nuk shë heq, marakin po. A s'jo qëtu Qef andra ka me që po nonën, onën e herë që i të boni, ti kë 30 sa vjet që i diq kërcesha. Belen Ramazan, po ja kër, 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 s'është heq. Ti që s'kafet. Të me la po? Ta më Me lush. tavan. Po. Jo, me kajmak zemër, me tavan. Nëse e qet me tavan, për me dhe shkallë se më vynë me hypë. Sa ora ka qas. Jo, kur ku më prej aterime. I sot vjana i se unë. E, nan, e motrat qysh i ki? Ty be mirë të fola kështë drjet, nam ty be... Faleminderit. A je njona, njona që ashtë e ka po një pacërnet e tani kish pas njoni Urime Luq për uh, synetine. Faleminderit. E ti kanë marrë të opona, ti e një bum ta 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 ta. E ti tani? Ta tum ta ta. A e kalle ti, ta Luq? tum ta ta tum ta ta tum ta ta. Ti kanë marrë djeva bum. Ta ta. Ti ta ta. Tum. He e kanë katë se lash kafen mi. Po se feter. E, këtë tjetra vëlloj më ka bo Hajde marak nan, se- le e krejt se i Jo, qesën e pasha madhe. zotin. E më ka bo marak. Seriozisht, mos u bë të Jo, jo, loshe. më ka bo marak këtë tjetra se diçka. Ju ka Cilla lshu- tjetra? Ajshja. A po, Ju a? ka lshue ujt. S'po më nenoj. Mirë ju ka lshuj. Jo, jo bre Unë ujt. e di thirrë e këta tu i sjellë se të vinë janë ndërprejnë, Ej, se budalli na tu cuj nuk shtë janë. Shurra ju ka lshu, ej budall, ej Shura budall. ju ka lshu shura. Po të nuk e ni, nuk, nuk e ndjen. Veç kur të sheh vetën, qëll. A Qëll. në thuj mos t'vjen me najt qëtu të please. Jo, ja, jo, s'po, jam. që mos t'jam me najt, s'po më kërkër me najt, mos më shërdha Allah E qysh luq, as ka naj far ilaçi që të në ta nal urinën a, edhe mos i thuj non shura, të lutëm, se po të njën këtu në Prishtinë shoqet e mia, faleminderit, të më shëndot. Mos i thuj shurë, po thuj urinë. Hajde që sa se si urine se Po. që ka bëllë pas të tërë, në herë kur i na vro, i thirë shumë nipat, Me ta kqyr varrin për me të. Ah, më po zotë. Ma valla që ke i smeti që ke i zeti. U, vesh, vesh i pa kqyr djali dajt vet. Qysh unë të e shalit vesh? U. E, vallahi ti, ti do të me vet. Vallahi, qatë të ku e ke dushti në vesh, qatë të kur se harraj liridoni. E thirrë më koni vogël, në vesh e ka Oh my god, mu për qëta Ja, oh my god, hiq. Hm, po të kallzoj që të. Jo njeri my god, oh my god. A zët i bjen anglisht. Apo, Apo, se anglishtën e patatik patapon. Po për kësi se Shumë haluci shko ke njeri. A, po, më, unë ka thonë edhe dikush që të, unë furta që ka ka haluce. Po. Po, më haluce. Po. I thash qa e bjen, tha mirë është shmeki. Po. Haluce për bike mirë. Qa e kish një demra. Ishta dhëm, a i ki tuta, a i ki të në gjithë? Jetë më, të rëzë mi ka thonë mi boj që t'jo, tani më ka thonë mi ja kthye, se po ta me shku. Qysh i sherr një dhëmb mes veti, a? Po më ja kom dhënë pise, që ishte kërqkëra na i darë, ma dikën e kom pas që... E, qysh, e, kur ja kthen tash luq? Pasha zotin, ai djali vet punon që të fushkësu me tekstilje, tha sot vija ma nonës e mi kthen ata. Për një me e ki seriozisht qitë Po, më për ngët i lo natën, nuk i natën s'fle, a shishte? A pse? E tash e qysh, ajo motra jote për momentin është pa dhëm, a? Jo, jo, të mitit më i ka të E mitit pse ajo i ka marrë tut, se i ki ti macarit, a pse? Pa, macarit, macarit i kam, pa. Ah, Edhe ka thonë djali vet që ti qenë atë larje, ti laj. Pa, e mi bjen, tani në këta ja dho. Qysh, luq, autolarje i lani dhëm ty, a? Po me ma që prisin më që... Pse nuk po shkon zemër në Amazon, atje në xhungëll me rrnu, besoj që janë pak ma të avancum se ju. Oj, nana, jeni normal, nuk, nuk, Nuk ndrrohen dhëmb me motra, mos nin kush, kjo gojë është, këta du të, kjo duhet me pas super higjienë. U këta dhëmbt duhet me pas një ujë special të vetin, ti dush mi dezinfektu, qështu i bart mikrobet zemër. Qështu që 100 vjet jena tu jetu e sa s'po na gjon gojën veç do të me rue gojën veç dush me ru mos mi fol dikuj keq me ja plas zemrën mos me ofendu najkën për tjetër mos tani një vëllai i çojna dhëmbt në atë larje që o qysh mi ka la herën e kalume para dy muje. Si s'pi lan edhe trut pak qaty mi thonë me t'i hik ai i majt i trunit pak veç pak. Kjo gja ke ardh guhen. Jo loq po na din jena të Prishtinës Je vallai për me la. Na i folim sa. Ti trunin e lame paske, veç paske nevojë me shpërla. Se këtë gjë e paske, paske, i paske të fjalë Edhe ti këtë gjë edhe pak disa vjetizimi A peshe, a peshe ti që piloj që këta dhëmët me ata ujtë me ata, a kënina i përgjuj që fjalë. A unë në atë larja peshe kërë të ofendova. A të ofendova nonën, as Jo, familjen, unë veç u shokova, loq, edhe për të mirë tane nuk të ofe... Non, mos më keq kupta zemër, se ti kështu ku ke shumë najsire, seriozisht, po ma tha i kam e naj ty, najsire. Qa i bjen? I bjen që ko ke ti për pozitive. Se ti kështë tha ka edhe si hëcere. Si qka? Hëcere. Qa është ajo hëc? Që për ishin në diskotek mi thirr ata. A, hostere. Hostere, a hostere, a hostere, hostere. Mos ta gati me shku. Jem thënë, apo vjen si hostere se është, jo. është që ishte në shmek, i thanë, me konti aty plok, a bëdin, u që da ja... Që jo, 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 që kjo mos gabo, mos gabo. Tani ishte shka, nju, bum, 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 që s'di që po peshe, veç. Jo, që mos gabo, se tani me bo me shku me qitë styling në club, si hostera ata kujtojnë që uarë na i reper për jashtit me performu me shami e qesin s'ken, e tu të na lidhësh nyje se ti nuk din me repovat. Rri te shpia ti mos tani. Ja, ja, po të pak. Po, është di me reperat, bre. Jo mu reperat, po nese, okej. Repovat, po Repovat, haj. Jau, jau, një ato. Dal të pres ato në dhomë. Ku po shkon në njërë? Dal të pres në dhomë ato. Oh, më shpeni, më shpeni. Ata, ata. Po, a je ko, Luqka? A? Ku pini ati qëto hajtë si i ki këshyrë Ka marrë më qika sa nis me ditë ka qenë shish? Ku? Shish me pi, shish! Ke pi? O, shish të ngresha! Kur e kum po krejt tim, pashi mo kamarier, noni lëp kene të bëllë, tha pritet je këti, nuk i të lina gjujtën, asë të kështë Mos zemra edhe. Nuri, unë e përpiqa në një të gjëm, e ti banesa jote, dash pi kafe, bë qka dush, Qysh Luq, po aty veç një dhomë është në dhomë tam, ti nuk mund me flajtu. Natën flani e ditën e ne. Në ditën flajën e. Kur t'jeni zetin e biknina, je bini aninaj. E qysh, qysh tu kina mi ndo dhoma ata, mo mësë më qmenë, se unë e bona... Kisha me nda të dhëma, që të kuzhina që në dhëma, bë qka dush, unë e krejt s'po i flaj tash. E qysh ti pi bjen me flajtën gjithë me neve, unë mos me mujt as një moment romantik me pas me burr tamin, a? Qka i bjen që ke romantik? Ose naj moment pak ma crazy, se njeri varet qysh është në tripa natën. A një ju tripat ju mos i prish një vëlla këtë flaj unë bume me gju nuk ni. Me hi ti në katë për fërkësru. Ama unë ty nuk të besoj, sakt ti të dera je. Qështu me vesh. Se ti ftyrën e ki njeri që atë. Qa kam me ngu me qa për nga i mira, për për një shka të Pa më së mledha Allah hile, hajt ditën e mirë here kalofshi mirë. Bek më së mledha. Ja, unë u shmena, unë nuk muj mo. E, ka Allah hile. Be më një qetë, be bre mledh që të. Se di ku është zemër, filloni here nga e para ti, mas një unë desa ti mësoj venat, më pastaj, hajde, ku e ki qepën, ku e ki? Pa këtu tri orë banes në tjetë, banesa sa të raqë i qepë, sa të shtinë të dërën bëjma. Shmeni, që, që, E që të ku e ki, që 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 që, a pe don edhe një orë, pastaj, një orë. Që që to?